Me vëmendje, po ashtu taftojmë një krijesë tjetër në skenë. Hajde krijesë. Gzim Bimbashi vjen në skenë. Doli mandri qëtu. Qështu që? Gjerë ma këtu s'ki. Jo se kam hafa. Mirë mroma, mirë se vini, zotu ishkër minister. S'pari mirë mroma gjithve. Qytetarëve të Republikës së Kosovës, të gjithë elektoratit të Partisë Demokratike të Kosovës, të gjithë atyre që kanë votuar për partinë më të madhe në Kosovë, ju e dini shumë mirë që kemi kaluar një proces zgjedhor, një proces fair, demokratik dhe të vlerësuar nga Bashkimi Evropian, NATO-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për herë të parë në gjithë territorin e Republikës së Kosovës janë organizuar zgjedhjet e lira, fair, demokratike, edhe në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, ka pasur zëra këtu se nuk do të ketë zgjedhje. Kemi organizuar zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike, katër komunat e veriut të Kosovës janë bashkuar Republikës së Kosovës, e dini mirë procesin e decentralizimit, ka ndodhur në veriun e Kosovës, ka pasur zëra këtu të disa partive dhe klithma se do të ketë ndarje. Ne kemi punuar që të mos ketë ndarje, ne kemi punuar
për të zhvilluar Kosovën ekonomikisht, për herë të parë, Republika e Kosovës është antarësuar në mekanizmat botëror, ndërkombëtar, në të gjitha sferat, edhe atë ekonomike edhe politike. Kemi ndërtuar përmi 1800 metra, kilometra autostradë, autostradën e kombit e cilën nuk e ka asnjë shtet. Kemi filluar projektin tjetër për Prishtinë, Ferizaj, duke kaluar në Kaçanik, në Hante Lezit, për të lidhur edhe me Shkupin edhe me Preshevën. Ka pasur edhe zëra tu këtu se do të ketë devijime. Nuk do të ketë devijime, do të kthejmë të gjitha trojet e shqiptarve deri te Molla Kuqe. Jo rastësisht është përmendur Molla Kuqe. Të bëftë mirë Molla Kuqe. Dalo mërë burë. Andaj urime sukseset të gjithë. Gëzuar! Mirë! Bravo, Hashim Dekto. Mirë. Shka u bo që u bashkove me Isen? Hashimin Bives. Shka u bo jo, me jo, dat, jo, so dat, jo. Shka u bo? Ashtë shkur, të lutëm. Ju e dini mirë që kemi pasur një proces fair, demokratik, të lirë, zgjedhor. Kemi diskutuar me partit. Lutëm, vesh ki dorim. Kemi diskutuar me të gjitha partit. E spektrit të djath. Kemi diskutuar me të gjithë lideret të cilët ja duan të mirën vendit, shtetit të qytetarëve të... Se o bashkove me Isen, a shajshe? Ne kemi pasur konsultat vazhdushme, jo dini shumë mirë, kemi përkrarë gjithmonë partit e spektrit të djath, Partia Demokratike e Kosovës i takon spektrit të djath, dhe këtu nuk kemi profilizim të partive, ndaj programi i ynë. Ka që nga ka pak nga ka një mu të të hujt, edhe pak randë në dakartë, ju kemi dhonë pushim ty në të opozitës, 1-6 muaj me shku në detë dhe ku të donë, të shukriju qeveri, ori me sukseset e gjithë dhe e gëzofqë. Faliminerës. Is, a u gëzove që u bo në kryeministër, bre mos e shpirti takë të bëjke për këtë punë? Po, ka qenë të shire jona. Të dekreja për herë të parë mërë postin e kryeministrit pas luftës. Kemi edhe bardhyllin të avullin atje. Pa për të ngonej? Bardhyllin ngonë, është duke i bo analizat. Bardhyllit do t'jetë deputeti joni, do t'kontribojë në lidhën demokratike të Kosovës. Ju e keni po kabinetin me ministra për herë të parë janë me Durrës Lira. Katër shtylla tona do t'bazohen në luftimin e korrupsionit, pastaj në integrimin e Kosovës në NATO dhe Bashkim Evropian. Do t'kemi marrëdhënjet përhershme me SBA-t. Do t'a qeverisim Kosovën qaq mirë, qaq fort, qaq rast. Sa që do t'a bëjmë një shtet funksional, një shtet ku nuk ka nevojë qytetari me shku mi dhonë 10 euro për letër njoftim, ta një dhe 10 mi e dhonë një shoko për mjenë zirë, po me shku me marë kur të vakti. Bravo, bravo, për me interesën nëse jetë akurë rastisht me Fatmir Sejdiun, qështë ka pa Fatmir Sejdiun këtë bashkim t'juin? Thajem që Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë dhe mbetet në një pjesë e cila nuk do doja ta shëja. Dhe thëmë që në këtë fazë në maërshmët më vonshme si LDK kemi qenë lidhje e parë, kemi qenë si lidhje shkrimtarë, kemi qenë edhe lidhje populore. Ne i kemi mbajtur zgjedhjet edhe në kohën e luftës, dhe të pas luftës. Ky njeri që tani është mandatar ose kryeministër si që quan ju, ky njeri nuk është i pranuar nga dega LDK, sidomos në la poshojmë që kemë Lapjanku. Dhe thëmë që me përgjësit plot fazën maërshmët më vonshme do të kërkojmë rëzimin e këti njeri ju. Is, a do mi afru në i post, Fatmir Sejdiut? Dhe si kësha afru post, sepse kjo ka post postin e karon kumull të kreç. Ju dini shumë mirë që ka qenë president. Qashfort e ka shkel kushtetutën? Qashfort e ka shkel kushtetutën? Shqyrë që s'ka qenë e farloj qarshafi se kishë bo rrudhë mi rrudhë. Allah i lera mosh, që është lënë këta? Veshim ka qenë një jo sinceritet, veshon, i partijive, si do më që ishonë në stonës. Ne e kem ditë filimin e ishonë mështar, flirtimin. E kem ditë zotë një faqi, zotë një mështafa kanë flirtu, prej verës kanë flirtu. Apo, a? Kanë një flirtimin deti. E kem ditë, vësëm nuk kom shku në operacionet më hershme. Marun politikonat, vish për në interesant të ashtë jashtë politikës, shka të thot Adem Demaci për këtë njërje? 6 muaj Kosova ka qenë kapsë! Asku s'ka mujtë të bëjtë, asti që s'ka mujtë. Kushe ka pajtu? Kushe ka? Kan njerëzit të cilit kanë hangër dhe s'po mund të bëjnë. E tani ndërkontare do t'ishtin që t'a bëjnë.
Marveshjen të cilin e ka bërë Hashim Thaçi është dashur ta fusë tëra mushin. Ku të shihim rrugushin? Ku t'i qojmë njerëz të cilin ka kontribuar për Kosovë? Jo, po shte përpjet ta ta shanina klina, po shte nal ta njina klina. Ne duhet që të mësohemi një herë për gjithmonë që të bëjmë institucione. Bëjmë njerëz. Jo që dalim Kosova, ka, s'ka, mundemi, s'mundemi. Nuk bëllë të ndodhë kjo. Me lajem, shka të dohëm ta? Kur zha qërkuzi që është kriju që gjashtë mujë sinqeresht, po të thamë s'ku më jasë miron fia. Ne e kam pas thonë sërizisht se kam kryu shkollën në Stakolm që edisë. Po? Dhe për një me po të thamë kjo fjolla që e përdërshin kabzë. Një me është rrezikshma. Pse? Sinqerisht po thamë se vorët që ka hanë. Këta kanë hongër në farsani që s'kanë me mujtë me qita njëtën. Gzim! Gzim! Bonë të ashtë njëri. Uro vitin e ri, se bëndi për të më të parcel për një ministrë metal dhe shkanë okay. Atëherë, gjithë shqiptarëve ku të që janë, urime viti ri, ishala viti 2015 në gjenë shëndëshe mirë dhe në gjenë me suksese më të mdoja se sa që ne kemi pritë. Urime gjithëve. Gzim Bimbashi, faleminderit! Yeah. Artizajn, bravo jeton, bravo, bravo, bravo. Hajde, hajde, energji, energji. Hajde, hajde. Hajde, kush, kush me ka qef? Kush është? Eddie King. Come on, Eddie King. Hajde, Eddie. Edi, shkurt e shqipt, që patën përfasus. Jo, s'kella me knu që atë kongu. A jo, cilin kella me knu? Shqoqe në mendojnë. A shqoqe, shkurt e shqipt, shqoqe, aaa. Shka do me nartë muson të Edi? Që po provojmë diçka dhe ashtu. Pe provojmë. Pe provojmë. Edi King and Oxygen Band. Thank you.
ishte vel moj kur me la ishi ditë të plote ti ty që dit mu duke shumë zemra më ti që i si qini ishte vel moj kur me la ishi ditë të plote ti ty që dit mu duke shumë zemra Qoj këtë kohë, dyqin dite, ish ma pak, unë i njeri qamra. E maj bukura në këtë kohë, për t'i sonde, qoj këtë kohë, dyqin dite, ish ma pak, unë i njeri qamra. Shtimo me dva pe Që të buaj mos më le Ti të kamoj për mera Ti ma do që shpitim në Po shpështimo me dva pe Që të buaj mos më le E baj bukura në këtë bon Sonde, qoj këtë kohë Ty që dite, ish ma pa Unë i njeri s'jam ra E maj bukura në këtë bohë Për ti sonde, qoj këtë kohë Ty që dite, ish ma pa Unë i njeri s'jam ra Woo!
shmoj si që shi E a baby që ta mar Oh, i të shemër Më gjën ti me shi të shi E me ku shmoj si që shi E a baby që ta mar Urime, urime, urime. A ban, se dhe unë e kom dëshira, veç një straf, shumë të dua. Veç një straf, ndash me bëm, ndash pa bëm. A ka mund shini sonaritet? Që qëfar njëri, ha, ta këna shpirti. Pa. Qëmë për ullën për të ngoj që shtë qeqe? Kështë për të ngoj mërë burra, bon? Bon, që shtë bon. Shumë të dua, o sa shumë ti më mundo. Shpirtin ti më lëndo. Gjemre ma shkë tërë. Shumë të dua, o sa shumë ti më mundo Shpirtin ti më lëndo Shemre ti më shkatro Ti posh, pa. Ja, pa e djetë ku shumë artist tu. A ka mundësi një durë trukit i fratike? Shumë të madhe, që për një me është shumë i madhe. Edi King! Andrej. Falendojnë Edi King, falendojnë Edi. E, tash pak flamenko, apo? Agron Penny, Qaqa, Tarabuka, hajdin s'kem.
Qaqa Tarabuka dhe Agron Peni. Bravo Agron! Re Agron qëtu! Vesa Luma. Vesi Lumokson. Vesa... Do arë trokitit du për Vesën, jo për që këmë e knusë, aja di e që këmë bukër, po që nga ka najtë, nga ka një mu edhe në gjitha gjërat që nga ka ndeshë të jashtë oksigenit. Në asë është e në gjithmonë. Vesa, është kjo mikrofon i këndim, ki më najtë ullë, apo? Jo, du më najtë në këmë. Qështë kishë qefë, që unë jo? Shfrytë gjithë këtë zingjë edhe mësë me të po, hajgora? Që pa shara bini? Po, qysh? Qysh me najtë ullën? No, na jeme. E ku aki? Unë e du një duar trokitjet madhe për besimin edhe për organizimin se na ke kërë shumë. Vesa, për shemëll zinëgjirën e qafës, ati që e lidhin për mas, që të atë komës ku aki të lidhen? Spo të kalëzaj. O, kërë. Bravo që unë i heki karriket, shqyrë që shkun politikë, urna. E zdi me thot që këtu jam, Gjakova dhe Kosova, në fakt, ka një fat që ka një artist si Agroni. Ndotash, po bre Vesa, qështu edhe Agroni, për thot.
qysh? Pa të letë bërë ke ka qysh. A gënë shëqë që shku politikale si takshim të shqin që të karriqë. Kush u lovë në të pushën? Po, dhe e s'ka u lovë, qysh, energji, sa të dushë. E dita, hajtë të bojmë hajgara pak? Hajtë. Pikanzoj, hajgara, që s'kesh një punë e mabe. Tu, tu, banatore. Mirdita. Mirdita. U lodhët. Jo, mëre, të më lodhë vishë për folit. Mashallah, mashallah, paske bo këtu hën. Si mbanatora, apo? O, të se mbanatora, o. Shumë postë. Bravo, bravo. O, na. Nga, këtyrën për mashesh që shëkom. O, më falë, u, u, që të paska bu kështo. Po, për që të fëtyrën më ardhishka. Apo, a? Se që a ki? Sepse jëmë që ja 2 vjetë pa gjumë. Që 2 vjetë? Po. O, zote. Kështu që shpresoj që ti ma bënë qaren hapa gjumit, vla. Po, mëre qysh s'ka, ma hapa gjumit, po pëse ki prit mëre 2 vjetë që onë e minjarit jam. Me shpres. Qa, meri këto. Okej, ufë, hapa të gjumit, shumë janë të pi. Falimnes, vishim ka dhenë, kur du të pipi? Mi pi normali, pen, para se me fjaj, para se me të marë gjume. Shtrina, është ti hapin, edhe mërë gjumit. Edhe i pen, i meraj mëre hapa, ja qënë grus edhe kryat. Ej, mu s'o ka mërë gjumit, jo grun. Ala i ja, ty s'o ka të mërë gjumit. Po pra. One po tham grusja qanë. Pse? Qysh pse? Mas pare asaj kërja e papat, ajo flanë gjithë ditën edhe nuk ta bën brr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 
Më falë, do të jemë. Urma. A, e po është femënën tonë? A, po është femënën e kipa, së shka me pa. A, kipa, kësë vëla njëre që ka me pa, në tasë a e më kërësh. Ha? Po, vëla e më kërësh. Ulqeja? Po, e mirësh. Me tënat mija. E gjakë. Plus A pozitive ka gjakë. Për një me A. Me të femënë pa të mija, pra. E bukuresh, e bukuresh, e gjatë, e pjok t'i zeta, sy t'i kaltër. Dytë. Dytë i ka, shumë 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 buze trash, a i kesh. Pa silikon naturale. Betë kështu normala. Plok t'i zi, po. Po, po, e kesh një bank këto. Po, dhe mu po m'kanë zëna? Po, dhe po, e mirësh. Po, e në gjaune. Po, e pash, e pash me një gjallë, aty më shumë e dua. E dana? Par zotën. Edhe adishysh, e kam një përparsi se nuk përbëj dertë nësë për më kapë në isa me në zemër. Pse? Ja ku më falja se i bëshka tukë, mërë zemë, më pavi falë. Po kënja që me ta. E bukër është, vëla e mirë është, vishë e ku më pa ata me një gjallë, unë. Po dhe edhe pare se më tha me mu, më kënë ki pas li pa. Jo me ty, unë e ty të një atë tjetë me të tërë gjallë e ku më pa. Me vlave në vete pas ke pa. Me vlaj në vetë u puthë në parke ku më pa. Me vlaj në vetë. Kush për të puthë? Qajo dhe ku më pa në parke tu, puthë me një gjallë. E, anë gjemirë t'i përsa feblën temë, anë gjemirë. Anë gjemirë, atë kalzova me bank këtu me sytë kaltër, me bustrara, me plukë dzeza tjetër s'ka që ase. Të kalzova që ato e këmë po. Në park t'u puthë, shë a kishë pas veshtë femën e me? Kur që heqë, vëlla? Bima që atë kanë, bima që atë kanë. Kom mara kështë të bizbize, u lëve ti. I që u knaqët. Oj. Pak ma dhimshëm. Si prallë t'i kalzoj. Ma mu i mi improvizu këtu për të? Mare, po mare që shoqë. E, mare me se. Qëta shqiptarët na metë, na? Metë, oj metë. Na metë neve shqiptarëve. Po, na metë, vëlla, që ka me bëqë? Qëtu jetë o bëqëm, jetë e pështira. Hajtë vetëm, shka është ujë se që ashtu a Barceleta? Shka është ujë, më falë? Që të shëditi? Jo, kjo ma kalëzaj, vish njëse. Uji është lëngë, pa njërë, pa erë dhe pa shije. Për një me a, e shqiptari qka është? Shqiptari është njëri, pa uj, pa rrimë dhe pa punë. Edhe interesant me e ditë, në shqiptarët këtë i kena me pa, pa rrimë, pa uj, pa punë, pa si, pa si. Vish një vanë e kena me me. Cilin e kena me me? Me viza, me dalë me fa. O, që? Se më nga kash pa fat, kështu? Shumë, bre, shumë, shumë njëna pa fat. Edhe abeson, e këm ledzu me një reviz në det. Po? E këm marrë revizën, e këm qelë. Edhe kër e këm ledzu aty për shqiptarë që ka shkru të. Këta e këshin shkru, këta atuj që këshin shkru. Që nashta, nashta, ju shqiptarët nuk jeni shqiptarë. Edhe herë? E këshin shkru aty, nashta, nashta den, shqiptarët jo nuk jeni shqiptarë.
kush, më na nuk jena kush, na nuk jena shqiptar. Na, une, te, afrimuqici, një sreti, që ta krej, nuk jen shqiptar, nuk jena. E këshin shkrua të. Më rritash. Që shla, nuk ku këm da shqiptar. Qashtu dhe shkrujtja të. Na, shta nuk jeni shqiptar. A bon vakime, në më smukon. Ha? Kush, më? Ha? Na, a bon vakime, më smukon shqiptar. Bon, bon vaki, na shqiptarje, na shkas na bon vaki. Bala. Bene. A ti kalëzër të të barcelet. Nije, e di, ku kusha ka bon vaki, mu, jo po shokit jam. Kujna? Benin. Po? E kanë shtin burg, pa bo ku gjo. Cilin bëmbra? Benin shokin e canit. Cili can? Canit, ma qëfar ceni? Ha, canit. Okay. A pin gje canin? Po, e nxja Benin, e nxja po. A një shapin zgat, pra canit ceni. Njete. Benin, po, shokin tam, po, e ka nxti në borë për Nisan që nuk e ka bo. Qëshmër e ka nxti në borë për Nisan që nuk e ka bo, pëse qka nuk ka bo aj që ka nxti në borë? Aj nuk e ka pagu të atimin. Ha. Da, shkina mi bom, nisi kina ushtruat Barceletën. Me sa vje që e kia, pa të kujtoa që i kena ushtru. Po, e kena ushtru, i kena ushtru. Bëllina më në me ushtru a ma pëshe. Së putë jam më në mishti më në njerëzit me kish. Për që ka e nadollë, këto. Se qatë qëllin e ki mishti me kesha? Po, po, ta ma dërma si mishti nadollë. Hajde dhe njëmë. Mushe me ditë, besem, te, ose kush e dem këto, mushe me ditë, adës sa vjetë i ka mëna. Si njëri kështu. Të ja? Po. Hajde, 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 mas shumë të 23. 23? Po, dhe pësa se të nëmë? Jo, më në te përrugzova, 23, a, për një pa. Se sa i kivla? 31 i kam. Po, a? Po. Sa mjë në shtu zdo kësh heq? Po, tu, a të tu që me kishop, di kësh mua, 31 vjet, a? Jo, që sa repë do kësha, kërkush të jep ty 31 vjet. Mundet për t'ja plej kush 31, ne kush që është fort, fort, fort gjymert. A po, a? Ama duhet. Vullevu kushe arek mua, ses mua. Hajde.
sa unë zemë me ildenë që atër tukë qikë, kuptohet. Voxart, bërbardat e ujkut, hajde. Doar trokitje, atë shkojmë te, ta shikjo, Master of Ceremony, a shkajbje më cë. Mjeshtër i najeva, a jo. MC Kresha vjenë në stage. Këtë qëfar një, qëfar një, po, atë qëfar... Dasë, okë, aja. I pa prejtushëm. Edhe kur më thute, më bënë më një veçantë ma shumë edhe më bënë më një ma shumë me përgjithësip. Se se leve më thonë masisht të kësha kry kongën. Ja mërë me kënu relativisht mirë, mirë, shumë mirë. Ashtë më nësi më koni njëri, e pëtën. Qërë? Ndire shumë. Një asi, një njësh njëri, edhe i zero shkolla, edhe i zero magistratura, edhe i zero doktoratura, u bon një mi, hekja njëshin kaj zero nëse si e njëri. Shto që MC Kresha live. Je i madhë, me too, gjithashtu. Show me in the video,
një 15 viti ma në zëtë. Falënderit. Pa. E si të kohë nga smujtë e mi ushtru live, a? Si shme këshyga, këtë live la. Kështë përpoj ma i gore me njësetë, a shiku si e ditë që na këtë i kemi gjithë shka në live. Zakonisht, kur po kënojnë në koncerte me festimin, po ju kërkojnë a falje publikut që po kënojnë a live. A të ka bo vakin e herë të kënu live me të këqy? Publiku me këqy mërburë. A ti që dojnë me këqy të deja? Kresh, një matë du shumë, se te për njëri sjellë shumë. Nuk e di pëse. Pa ndirët, më nona. Dikosh një herë ka thonë, një buzqeshje është kompliment edhe më nona se cilit njëri mja buzqeshje edhe me shti më një mirë që me shkepë energji pozitive në përket njerë që në ofër meje. Uj, ku këpuca t'i ndrënë, qarapa t'i harrënë. Kjo është Jordan ose Air Force One. Kresh të dua. Dua të rëkitje për kresh. Të thomë fërëngjesht mi tua. Oh, my God. E përshëndesim MC Kreshen. Naru, naru, ne, ba, bë, ba, ba. Naru, naru, ba, ba, ba. Kresha, hajde edhe një një qeter, po ashtu i edukuar, i sjellshëm, i dashur, pozitiv, Ardit Stafaj. Një se vjenë. Urime Viteri Astrit, Ardita Astrite. Shka lidhje, binet që jemi. Përfitoj nga rasti, të uroj ty personalisht, falemderit për ftesën. Gjithë shqiptarëve ku do që ndodhen, urime dha zoti që ky vit jetë i shëndetit dhe gjana tjera gjitha vinë. Falemderit dhe njerë, përshëndet gjithë kolektë. Ardit Stafaj. Falemderit. Oh,
Qem, edhe njëre e përshëndet Gjakovën e Vugur, edhe dhasht zoti shumë shëndet, që në mesin e gjithë këti dioksid karboni gjithë dhe rgjen dhe në mush me oksigen. Bashkë me miqë e shumë. Panderit. Ardit Stafaj. Nuk e di nashta mundet një dokë pak biologjike ose palidhe, po kam një propozim. Mi anisa dhe njëherë prej fillimit e misionit. Ha? Po? Kamermanat për folën po, në sërti po, frimi po, dzeni po. Veç mos në thuj me prashit, me knu, ditë sa dush. Veç me prashit, jo, dhe ranë me qurë. Ukrejo, gjanisi pra. Shiku së ndërërë të emisionit Oksigenit, mirë se vini në Oksigenin Festiva. Di pse da përbojmë, gjanisi për filli, shka dojmë, na bojmë, shka nuk dojmë, zbojmë. Shka po dojmë, na po bojmë, e shka zdojmë, na zbojmë, na... Jemi mledh, jemi të bu Meritëm jena hipnotizu Me të shokë kërcem këndoj ma pet Edhe nese kem shumë der Qka po dojmë, na po bojmë E qka zdojmë, me zbojmë Pa qeveri na jetojmë Qka po dojmë, na po bojmë
shiu tokën e vet. Qeveria mbesin hajna pët. Se qka shojim e fusin gjep. E popli shkret, jet pa lek. Qka po dhonë, na po bojmë. E qka zemë në zvojmë. O qeveri na jetojmë. Qka po dhonë, na po bojmë. E qka zemë në zvojmë. O qeveri na jetojmë. Qka po dhonë, na po bojmë. E qka zemë në zvojmë. Edhe kur vjen shina knojmë. Qka po dhonë, na po bojmë. E qka zemë në zvojmë. O qeveri na jetojmë. Falemderit shumë. Hape lene t'ja njësë edhe njëja për fillimi se që ashtu o puna. E falenderojmë krejt botën, jarojmë krejt botën zitinëria dhe falenderojmë krejt botën që kanë diku, që këta njës këtu që ishim sonte kalu me pozitivitet. Se krejt botën ndikon në ne. Kështu që ju duat gjithë dhe krejt ata që kontribuën për realizimin e këti emisioni. Shikus të ndëruar, ju uroj vitin e ri 2015, fat dhe lumëtëri, shqiptarit këndshme, me miqë shok. Miqë shok i bie me shtetet që na kanë ndimu dhe po na ndimojnë. I falenderojmë edhe ata që gjatë tër vitit na kanë ndimu në realizimin e emisionit Oksigjen, është kompania Bini, operatori numër 1 i telefonisë në Kosovë, Vala është e jona, Ecofruit, Universitetit Dardania, Klinika Amerikane, Zenin për jajlë lokali, Shkëzeni Tishi, që nga ka bo mundisin shpiton, Lerta, Frizura, Gam Dekor, Anea, Kretjes Marsit, kështu që? Bizbize, Ilberit i ka hije, me kam? Me kam? Dësërit, ja? Qu nësër? Qu? Se ta në moshën e pleqëris. Kush nise me base ta në moshën e pleqëris. Mjena të kërër me nëgja, kujton ditë të rinjit. Mjena të kërër me nëgja, kujton ditë të rinjit.
falmo, mi falmo de syte e si. Mi falmo, mi falmo, mi falmo de syte e tu. Se mas deje, se mas deje, se mas deje kam pagu. Se mas deje, se mas deje, se mas deje kam pagu. Me ftyrë se shumë po më vjen, mi fjalë mira do t'i ma thosh. O, qumi natën nuk më zën, tu i menu ato Yeah.
Oh.
More than fun.